miqtë e diellit, përshëndetje. Në rubrikën fitness ne kemi rezervuar diçka të veçantë. Do të flasim sot për ushtrimet aerobike. Sipas një studimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka rezultuar që ushtrimet aerobike bëjnë shumë mirë për muskujt e barkut, sidomos për tretjen e yngjyrnave të barkut. Pranmeje ndodhet Malvina, instruktorje e ushtrimeve aerobike, e cila do të na përshkruaj pak sa sot do na flasi për ushtrimet aerobike. Përshëndetje Malvina. Përshëndetje. Atëherë, ushtrimet aerobike, siç e patë edhe ju, janë ushtrime të specializuara dhe të programuara për tretjen e yndyrnave, në veçantë për tretjen e yndyrnave të gjithë trupit. Ushtrimet aerobike janë të ndara në grupe, pjesa e parë është pjesa e kërcimit, zgjat pothuajse 35 minuta, e cila është merë ngarkesë fizike në përmjet muzikës. Në pjesën e dytë përfshihen ushtrimet e barkut, pra ushtrimet e barkut, ushtrimet e viteve, ansore, pjesë brëndshme edhe pjesë jashtme të këmbëve. Like a Mardi Gras, everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar, running up a high bill, nothing less than ill. When we dress to kill, every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces, every different nation, Spanish, Asian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban, or Asian. I only came for 2 days of playing, but every time I come, I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Ushtrimet aerobike kanë një specifik të natyrshme, pra përdorin programe të ndryshme për tretjen e yndyrnave edhe për tonifikimin e muskujve. Muskujt e barkut janë ushtrimet më të rëndësishme, pasi pjesa fundore e barkut është më e vështira për të tretur yndyrnat, pasi kemi një shtresë të caktuar të yndyrnave në fund të pjesës së barkut. Gjithashtu, për tretjen e yndyrnave përdorim edhe programe dhe ushtrime tjera në grup, por edhe individuale, siç është pista e vrapimit, bicikleta edhe orbitreku. Gjithashtu përdorim edhe programe të ndryshme për masë muskulare, forcë edhe për tonifikim. Malvina, është e vërtetë që ushtrimet rezistence nuk kanë ushtrimet e forcës, domethënë, edhe të veglave të tjera nuk kanë atë rezultat sa ç'është aerobia në djegjen e yndyrnave të barkut. Aerobia ka një rol shumë pozitiv, pasi ushtrimet që përdoren me vetë peshën e trupit kanë më shumë efekt se sa me ushtrimet që përdoren me pesha të ndryshme. Aerobia është më tepër e femrave, etiketohet e femrat, sa më tepër se dhe meshkujt, si ndosht kjo, meshkujt do më thonë? Zakonisht femrat e përdorin më shumë, sepse preferojnë më shumë që të tresin një dyrat, nërsa meshkujt janë më shumë të specializuar për të shtuar masë muskulare dhe për të marrur forcë sa më shumë, nërsa femrat kërkojnë të ulin sa më shumë pesh, të tresin një dyrat, edhe të marrin tonifikimin e duhur. Dhe ku më mirë se sa aerobia është për tretur yndyrnat edhe me tepritë edhe për të marrur tonifikimin e duhur.
every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Me and Charlie at the bar, running up a high bill, nothing less than ill. When we dress to kill, every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces, every different nation, Spanish, Asian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban, or Asian. I only came for 2 days of playing, but every time I come, I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Sa herë në javë na këshillon që të bëjmë aerobi? E këshillueshme do ishte mirë sikur të zhvillohesh çdo ditë, por edhe 3 herë në javë është goxha efektive. Në palestrën tonë aerobia zhvillohet 3 herë në javë para dite, të hënë të mërkur të premte dhe çdo ditë mbas dite, ku mbas dite të hënë të mërkur të premte zhvillohet grupi i avancuar dhe të martë e njëjtë të shtunë zhvillohet grupi për fillestar. Përsa e përket ushtrimeve aerobike, do doja të na jepni ndonjë këshill për këto ushtrime dhe për trupin tonë që ta mbajmë në formë. Atëherë, këshillat më të mira janë që se do zhvillojmë ushtrime aerobike është që ushqimi ka një rol shumë të rëndësishëm, duhet të eliminojmë ushqimet e thata me tepric yndyre, pra duhet të eliminojmë pica, sanduiqet, konsumojmë sa më shumë proteina, karbohidrate dhe të shoqëruara së bashku me ushtrime aerobike. Cila është gjëja kryesore që duhet kemi parasysh kur bëjmë ushtrime aerobike përveç ushqimit? Ka ndonjë rëndësi veshja dhe gjërat e tilla? Sigurisht, veshja luan një rol shumë pozitiv, pasi duhen atlete, kostume sportive, një peshqir, një ujë. Gjithashtu është e këshillueshme që kur të para se të fillojmë aktivitetin fizik ose ushtrimet aerobike, një orë gjysë përpara edhe një orë gjysë pas nuk duhet të ushqehemi. Marim sasush. Për ato që kanë tepric yndyrore, është mirë që të ruajnë një dietë ushqimore të rregullt, pra të mos konsumojnë ushqime të thata nëpër fast food edhe të konsumojnë sa më shumë proteina, karbohidrate që të bjerë në mënyrë graduale dhe të shpejtë. Malvina, unë të falenderoj për gjitha këshillat që na dhatë për ushtrimet aerobike. Ju falenderoj edhe unë për intervistën. Miq të Rezetillit, ishim me instruktoren e aerobis, me të cilën konsumuam një bisedë për sa i përket ushtrimeve aerobike. Unë ju falenderoj dhe miru takofshim në puntatën tjetër të ardhshme.